Sot qeveria mori vendimin që datën 25 ta shpalli si ditë pushimi për të gjithë institucionet publike që janë pjesë e qarkut të Tiranës. Pra do të jetë një ditë pushimi për gjithë zyrtarët publik të qarkut të Tiranës. Kjo mas merret në vazhdimin e masave që ne po marrim për të organizuar në mënyrë sa më shëmbullore një nga vendet më të mëdha që i ka ndodhur Shqipërisë, siç është finalja e konferencës të Ligës Europiane, ku ne presim që të ketë një fluks njerëzi që do vinë jo vetëm nga Italia dhe nga Holanda për të ndjekur këtë finale. Deri tani kemi një pritshmëri që dhe interes nga gati 5-6 herë më shumë njerëz për bileta se çka kapacitet stadiumi Air Albania. Kështu që ne po marrim të gjitha masat që ajo ditë të jetë një ditë feste për të gjithë, jo vetëm pra për sportdashësit italian dhe holandez. Masa tjera që janë po aq të rëndësishme dhe që duhet komunikojmë me publikun janë që ajo që lidhet me kufizimin e qarkullimit në Tiranë. E para atë ditë, pra data 25, do jetë një ditë pa makina, pra nuk do të ketë në gjithë Tiranën qarkullim të makinave, kuptohet, përveç urgjensave dhe përveç sigurisht nevojave të gjithë organeve që do të meren me mbarvajtjen e eventit. Dhe ajo që është rëndësishme është që të gjitha akset hyrëse në Tiranë do të blokohen datën 25 deri në orën 6 pasdite, që do të thotë që kushdo që do t'i bashkohet festës të finales së madhe në Tiranë datën 25 që nuk është nga Tirana, mund të vijë në Tiranë pas orës 6 të pasdites. Kështu do të garantojmë që i gjithë fluksi i jashtëzakonshëm dhe që besoj që i paparë ndonjëherë në Tiranë për një kohë kaq shkurtër, të manaxhohet në mënyrën sa më shëmbullore për ta kthyer ashtu siç është në fakt këtë event në një festë të madhe të jo vetëm të sportdashëve italian edhe holandez, por një festë të madhe të gjithë Shqipërisë. Faleminderit.